Vllaznia pritet të zyrtarizojë një lëvizje të rëndësishme në merkaton e janarit. Klubi shkodran ka arritur marrëveshjen me CSKA-n e Sofias për rikthimin e sulmuesit Kevin Dodaj, i cili do të luajë me fanellën kuqe-blu në formë huazimi deri në fund të muajit maj. Pas disa muajsh larg Shkodrës, gjithçka tashmë është mbyllur dhe marrëveshja konsiderohet e kryer. Sulmuesi do të rikthehet në 2 ditët e ardhshme dhe pritet të vihet menjëherë në dispozicion të stafit teknik dhe trajnerit Edi Martini, duke forcuar repartin ofensiv në një moment vendimtar të sezonit. Ky rikthim vlerësohet si një goditje e studiuar në merkato nga drejtuesit e vllaznisë, të cilët kanë kërkuar ndërhyrje konkrete për të forcuar skuadrën në fazën finale të kampionatit. Kevin Dodaj pritet të sjellë më shumë alternativë, forcë dhe konkurrencë në sulm, ndërsa ambicjet e kuqebluve mbeten të qarta për vazhdimsinë e sezonit. Me këtë lëvizje, vllaznia konfirmon se është aktive dhe vendosur në merkato, duke synuar rezultate pozitive dhe përmbushjen e objektivave të saj sportive.